Do të shkojmë njëherë në një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Është një operacion që po zhvillohet aktualisht në ndrejtimin e strukturës së posaçme antikorrupsion, drejtuar në gjykatën e Krujës. Flitet për arrestime brenda gjykatës së Krujës. Kam Glidona Daci në lidhje të drejtë për drejtë. Glidona, të përshëndes. Çfarë po ndos në gjykatën e Krujës? Përshëndetje Juli. Atëherë prokuroria e posaçme në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme ka mësyrë në gjykatën e Krujës, aty ku ka kërkuar edhe arrestimin e gjyqtares Enkeleda Hoxha, e njohur ndryshe si gjyqtarja e cila ka liruar nga qelia persona të dënuar me burgim të përjetshëm dhe personazhe të njohur të botës së krimit. Gjithashtu së bashku me gjyqtarin është arrestuar edhe avokati Aldo Tabaku, kryesekretarja Ela Mallkuqi, ndërkohë që në polici është shoqëruar edhe karcelari Argjend Çosja, ndërkohë burime konfirmojnë që ka edhe oficer të policisë gjyqësore të shoqëruar dhe pritet që të kryhet edhe arrestimi pak kohë më pas nga ana e prokurorisë së posaçme, e cila do të dalë edhe me njoftim zyrtar në lidhje me këtë operacion. Duhet theksuar Juli që operacioni nga prokuroria e posaçme është bërë pasi prokuroria e posaçme ka marrë informacion se gjyqtarja Hoxha po përgatiste lirimin nga burgu të një të dënuari për vrasje nga burgu i Fushë-Krujës, i cili kishte kërkuar që të lirohej dhe pritej që gjyqtarja Hoxha të firmoste lirimin e tij me kusht. Në fakt, një informacion i cili kam bërritur tashmë në sekondat e fundit, gjithsesi ne do mbetemi në kontakt për të konfirmuar se kush është ky person dhe cila është vepra penale që ai ka kryer dhe kush ka qenë viktima në rastin konkret. Gjithashtu duhet theksuar që gjyqtarja Enkeleda Hoxha ka edhe një proces tjetër nga inspektori i lartë i drejtësisë i cili kërkon shkarkimin e saj duke qenë se në mënyrë të kundralishme ka liruar nga burgu ish antarin e bandës së Durrësit Endrit Doklej, i dënuar me burgim të përjetshëm. Gjithashtu ajo ka liruar nga burgu Genstafilin Ilir Pajën, i njohur si personazh në arratisjet e tij spektakolare nga burgu. Gjithashtu firmën e lirimit nga burgu e mban edhe vendimi për lirimin e Hekuram Billës, i cili u ekzekutua në kryeqytet vitin e shkuar, në qershor të vitit të shkuar. Gjyqtarja Hoxha ishte përfolur shumë mirë për përfshirjen e saj në afera korruptive dhe për këtë gjë kanë reaguar edhe strukturat e tjera si Ministria e Drejtësisë, e cila ka kërkuar që ajo të shkarkohet dhe të largohet nga sistemi, pasi dyshohet se vendimet që ka dhënë gjyqtarja Hoxha duke u rrëzuar burgimin e përjetshëm dhe duke i liruar me kusht personazhet e botës së krimit kanë qenë në mënyrë të kundralishme. Gjithashtu duhet theksuar edhe një tjetër fakt që nga ana e ILD-s është konstatuar që gjyqtarja Hoxha i ka njohur vitet e punës një vajze e cila që nga mosha 5 vjeç, duke mos respektuar ligjin, një vendim i cili është dhënë dhe mban firmën e Enkeleda Hoxhës. Gjithashtu duhet theksuar që operacioni vazhdon. Oficerët e policisë gjyqësore të prokurorisë së posaçme ndodhen aktualisht në gjykatën e Krujës ku po sekuestrojnë të gjithë materialet që ju duhen. Duhet theksuar që gjyqtarja Hoxha akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Ndërkohë Glidona, më sqaro diçka. Enkeleda Hoxha, pra gjyqtarja e Krujës, është arrestuar tashmë apo jemi në fazën e kryerjes së kontrolleve dhe në banesën e saj kanë mbritur forcat prokurorisë dhe policisë? E gjyqtarja Enkeleda Hoxha është arrestuar mëngjesin e sotëm me urdhër të prokurorisë të posaçme, gjithashtu edhe avokati Aldo Tabaku është arrestuar, kryesekretarja Ela Mallkuqi po ashtu është e arrestuar, ndërkohë që i shoqëruar në polici deri në këtë momente mbetet vetëm kancelari Argjend Çosja, për të cilin akoma nuk kam një konfirmim nëse i shprehur flet arresti nga ana e prokurorisë të posaçme. Konsiderohet se këta njerëz kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin dhe kur thuhet që ka qenë dyshuar për korrupsion, përveç faktit që ka liruar persona që ndoshta nuk duhet liroheshin, pra vendime gjyqtore jo të rregullta, ka të dhëna të tjera që mund të ketë përfshirje në marrje vlerash monetare për shembull apo favore të tjera? Të paktën si pas prokurorisë të posaçme, lidhur me dyshimet e fundit për lirimin e personit të dënuar nga burgu i Fushë-Krujës, dyshohet se gjyqtarja Hoxha ka marrë para në këmbim të lirimit të ti, të cili do t'i njete, do t'i jepte lirin me kusht. Po i njëti argument të paktën si pas burimeve nga prokuroria e posaçme, ka pasur dyshime se gjyqtarja Hoxha ka marrë para në këmbim të lirimit e Endrit Dokles, Ilir Pajes, Genstafilit apo dhe Hekuram Billës. Dhe për këtë arsye
arsye ILD-ja ka kërkuar shkarkimin e saj, ndërkohë që rasti më flagrant ishte ky i personit i cili do tirohej nga burgu i Fushkrujës dhe për këtë arsye prokuroria e posaçme në pas marrjes informacioneve ka lëshuar më një herë urdhër arrestin për gjyqtarin dhe punonjës të gjykatës së Krujës. Vetëm për konfirmimin, Engeleda Hoxha ka kaluar në procesin e vettingut, besoj se jo. Jo, Engeleda Hoxha nuk e ka kaluar procesin e vettingut, nuk ishte përballur akoma me vettingun, nuk i kishte ardhur radha, ndërkohë që ajo kishte procesin në KLG dhe inspektorin e lartë të drejtësisë, ku inspektori i lartë i drejtësisë bazuar në të dhënat dhe në vendimet që ka dhënë gjyqtarja Hoxha ka kërkuar shkarkimin e saj nga detyra. Faleminderit Glidona. Faleminderit, ishte Glidona Daci në këtë lidhje të drejtë për drejtë, pra struktura posaçme antikorrupsione. Njohur ndryshe si SPAK, e cila ka nisur një mësymje në Thonjza, mund ta themi këtë, në gjykatën e Krujës, duke arrestuar disa persona, ndër të cilët edhe gjyqtaren Engeleda Hoxha.